Përshëndetje të dashur miq. Sot do të marrim një ndryshim midis present perfect simple and present perfect continuous. Pra, një ndryshim midis këtyre dy kohëve. Atëherë, një kërkesë që u bë ndaj kanalit për të bërë dallimin midis këtyre dy kohëve, ishte qysh para një jave e gjysmë, por pamundësia e kohës më bëri që sot pra të gjej një kohë të shkurtër për ta bërë këtë video mësimore. Atëherë, present perfect simple, use, që është përdorimi. We use the present perfect simple with past finished actions or experiences when we don't mention or we don't know when they happened. Pra, e përdorim këtë kohë me veprime të kohës së shkuar, pra me veprime të përfunduara të kohës së shkuar, ose me eksperienca të kaluara. Por, këtu ne nuk e përmendim ose nuk e dim kohën se kur ka ndodhur veprimi. Pra dinjëherë present perfect përdoret për të shprehur veprimet kohës shkuar, por që pa e përmendur kohën se kur ka ndodhur veprimet. And we also use the present perfect simple to ask or talk about situations that started in the past and have not finished. Gjithashtu e përdorim këtë kohë edhe për të folur ose për të pyetur për situata që kanë filluar dikur në të shkuarën dhe nuk kanë përfunduar akoma. Pra do t'i shohim më vonë më të qarta me shembuj. Si e formojmë këtë kohë? We form this tense from have has plus past participle of the main verb. Pra ne e formojmë këtë kohë nga have has plus pjesoren e shkuar të foljes. Për shembull, nëse ne kemi foljen do në kohën e tashme, në kohën e shkuar kemi did dhe në past participle e kemi done. Pra do, did, done. Do është infinitive, që është folje në kohën e tashme, did është koha e shkuar, pra është past, kolona e dytë, dhe treta është past participle, që do të thotë pjesoria e shkuar. Pra, bëj, bëra, kam bërë. I have been to the USA twice. Unë kam qenë 2 herë në Shtetet e Bashkuara. Tani, unë në këtë rast e kam përmendur një veprim në kohën e shkuar, pra kam qenë, dakord? Por nuk përmend kohën se kur kam qenë, vjet, para 5 vitesh apo para 2 muajsh. Pra, përdoret për të shprehur një veprim në të shkuarën kur ne nuk e përcaktojmë kohën se kur ka ndodhur ky veprim. Pra, flasim për present perfect simple. Present perfect continuous. How do we form the present perfect continuous? Pra si e formojmë ne këtë kohë? We form the present perfect continuous with have has plus been plus verb plus ing. Pra have has plus been, që është pjesora e shkuar e foljes to be, plus foljen e plot që i shtojmë përpashtesën ing, do të shohim dhe ushtrimet të mëposhtme. Tani, kemi parasysh pse po themi have has. Kjo është në varësi të zgjedhimit të vetave. Pra, I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, and they have. Për shembull, I have been working, they have been playing, we have been writing, they have been studying. Pra, kjo është mënyra se si formohet present perfect continuous. Do të shohim dhe më poshtë pra. Present perfect continuous, use, pra përdorimi. Why do we use this tense? Pse përdorim? We use the present perfect continuous with action verbs to talk about situations that started in the past and have not finished or have just finished. E përdorim present perfect continuous me folje veprore për të folur për situata që kanë filluar dikur në të shkuarën dhe nuk kanë përfunduar. Pra janë të pa përfunduara akoma, ose sa po kanë mbaruar së fundmi, sa po kanë përfunduar së fundmi. Për shembull, have you been crying? A mos ke qenë duke qarë gjë? Ose, sorry, I'm dirty, but I've been painting. Më vjen keq jam bërpis, por kam qenë duke lyer. A past action with a visible result, pra një veprim i kohës shkuar me një rezultat të kohës së tashme. So there is often a present result from doing these actions. Pra shpesh kemi një rezultat të tashëm nga bërja e këtyre veprimeve. Pra, you have been crying, ke qenë duke qarë.
I can say this because your eyes are red. Unë mund të them këtë gjë sepse syt i ke të kuq, personi ka qarë në të shkuarën, por që unë shoh rezultatin në të tashmen. Or I am dirty because I have been painting. Jam bërpis sepse kam qenë duke lyer. We can also use the present perfect continuous to talk about continuous or repeated actions or situations from the past till now. Ne gjithashtu mund ta përdorim present perfect continuous për të folur për situata ose veprime të përsëritura nga e shkuara deri tani. Për shembull, she has been calling you for days. She has been calling you for days. Ajo ka ditë të tëra që vetëm të telefonon pra. She has repeated this action for several days. Ajo e ka përsëritur këtë veprim për ditë të tëra, pra për disa ditë. I have been studying since you left. I have been studying since you left. Or I've been studying since you left. Unë kam qenë duke studiuar pra qysh nga koha që ti u largove. I have done this action continuously without stopping. E kam bërë këtë gjë, këtë veprim pra në mënyrë të vazhdueshme pa ndaluar fare. We can use for, since, how long, lately, all day, week, month, etc. to ask or say how long a situation has been happening. Pra ne mund të përdorim for, që përkthehet për, since, përkthehet qysh prej, how long, sa gjatë, lately, kohët e fundit, all day, gjithë ditën, all week, tërë javën, all month, tërë muajin, etj. Për të pyetur ose për të thënë se sa ka zgjatur një situatë e caktuar. Për shembull, I haven't been feeling well lately. Pra kohët e fundit nuk është se jam ndier shumë mirë. She has been annoying us all evening. Ajo ka tërë mbrëmjen që vetëm na ka mërzitur. She has been studying very hard for weeks. Ajo ka qenë duke studiuar shumë për javë të tëra, ose ka studiuar shumë për javë të tëra. How long have you been playing golf? Prej sa kohësh luan lojën e golfit pra? Present perfect simple or present perfect continuous. We can use the present perfect simple and the present perfect continuous to talk about situations that started in the past and still continue. Pra ne mund të përdorim të dyja këto kohë për situata që kanë nisur në të shkuarën dhe vazhdojnë akoma të ndodhen. But we must use the present perfect simple with stative verbs, and normally we use the present perfect continuous with dynamic verbs. Although the present perfect simple is also possible. Por ne përdorim present perfect simple me folje stative ose jo veprore. Dhe normalisht përdorim present perfect continuous me folje aktive ose veprore. Edhe pse ka dhe raste ku present perfect simple pra mund të përdoret në rastin e present perfect continuous. We have had this car for years. Ne kemi vite të tëra që e kemi këtë makinë, pra që e kemi pasur këtë makinë. I haven't been sleeping well lately. Kohët e fundit nuk është se kam fjetur fort mirë. We use the present perfect continuous with dynamic verbs for situations that started in the past and still continue when we want to emphasize how long the situation has lasted. Ne përdorim present perfect continuous me folje dinamike ose folje veprore për situatat që kanë nisur në të shkuarën dhe që janë akoma në vazhdim e sipër, kur ne duam të theksojmë se sa shumë ka zgjatur kjo situatë e caktuar. I have been waiting for hours. Kam qenë duke pritur për orë të tëra ose të kam pritur për orë të tëra. So in this case I want to emphasize that I have been waiting for a long time. Pra në këtë rast unë dua të theksoj që kam pritur për një kohë shumë të gjatë. I couldn't do the dishes. I've been working all day. Unë nuk mund t'i laja dot pjatat sepse kam tërë ditën që punoj. Okay, finished and unfinished situations. Veprime të përfunduara ose të papërfunduara, ose situata të përfunduara dhe të papërfunduara. We use the present perfect simple for finished actions in the past when we don't say when. Pra, sikurse e tham në fillim që përdorim present perfect për veprime të përfunduara në të shkuarën, por ama këtu nuk e përmendim kohën se kur ka ndodhur veprimi. And we use the present perfect continuous for actions or situations that maybe have not finished or that maybe have finished very recently. Pra e përdorim
Present perfect continuous për veprim ose situata që ndoshta nuk kanë mbaruar ose ndoshta kanë mbaruar së fundmi, pra për një kohë shumë të shkurtër. Who has eaten my cookies? Kush I ka ngrënë biskotat e mia? We would say this if there are no cookies left and the action is finished. Ne mund ta themi këtë gjë, pra mund të përdorim present perfect në këtë rast. Pra e themi këtë gjë kur nuk shohim më biskota të mbetura në pjatë dhe ky veprim tashmë ka përfunduar. Who has been eating my cookies? Kush ka qenë duke ngrënë biskotat e mia ose kush I ka ngrënë në mënyrë të vazhdueshme biskotat e mia? We would say this if there are some cookies left. Dhe mund ta themi këtë në këtë gjë pra kur e shohim që kemi pasur për shembull 10 biskota dhe aty ka mbetur 3, edhe duket që janë ngrënë në mënyrë të në vazhdim pra. I've been watching the series you recommended. Unë e kam parë serialin që ti më rekomandove. I will tell you about it when I finish watching it. Unë do të tregoj për të kur ta mbaroj së pari. Or I have watched the series you recommended. Okay? Unë e kam parë serialin që më rekomandove. I watched the last episode yesterday. Unë pash episodin e fundit dje. Pra sikur se vëmre në pjesën e parë, pra në present perfect continuous këtu, serialin jemi akoma duke e parë. Pra situata ose veprimi mund të mos ketë mbaruar akoma. Ndërsa kur përdorim present perfect, veprimi tashmë ka mbaruar sepse I have watched the series you recommended. Unë tashmë e kam parë serialin që ti më rekomandove. Pra do të thotë që seriali ka përfunduar. Thjesht nuk përcaktojmë kohën se kur e kam parë unë këtë serial ose kur ka përfunduar ky veprim. Actions with present results. Veprime me rezultate të tanishme. We can use present perfect simple and present perfect continuous for actions with present results. Të dyja këto kohë mund t'i përdorim për veprime që kanë rezultate të tanishme, të tashmes. We use the present perfect simple if the present results come from completing the action. Ne mund të përdorim present perfect simple nëse rezultatet e tanishme vijnë nga përfundimi I veprimit. Dakor? Pra, që themi ka përfunduar veprimi. Look how nice my car looks. Pashiko sa bukur duket makina ime tani. I have washed it. Unë e kam lar atë. Pra, në këtë rast do të thotë që veprimi ka përfunduar. I have washed it. I'm not saying when did I wash it, but I'm saying or I'm mentioning a finished action. Unë nuk jam duke thënë se kur e lavë makinën, por ama jam duke përmendur faktin që e kam lar makinën dhe shiko sa bukur duket. Dakor, pra veprimi tashmë ka përfunduar. The car looks nice because I have finished washing it. Makina duket bukur sepse un kam përfunduar larjen e saj. Something is different in this house. Diçka më thotë që është ndryshe në këtë shtëpi. Have you painted it? A mos e ke lyer gjë? The house looks different because you have completed the action of painting it. Shtëpia duket ndryshe sepse ti e ke përfunduar veprimin e lyerjes së saj. Prandaj edhe në këtë rast përdorim present perfect simple. Okay? Pra, present perfect përdoret për të shprehur një veprim në të shkuarën ku ne nuk e përcaktojmë kohën në të cilin ka ndodhur veprimi. We use the present perfect continuous if the present results come from the process of doing the action. Ne e përdorim present perfect continuous në qoftë se rezultatet e tanishme vijnë nga procesi I bërjes së veprimit. Dakor? Pra në qoftë se present perfect veprimi kishte përfunduar, këtu ose rezultatet vijnë nga veprimi I përfunduar, këtu vijnë rezultatet e tanishme vijnë nga procesi I bërjes së veprimit. Për shembull, sorry I'm so sweaty. I've been washing my car. Më vjen keq që jam bërë me djersë ose jam bërë qull, sepse kam qenë duke lar makinën time. Okay? I'm sweaty because of the physical activity that washing the car involves. Pra jam bërë me djersë për shkak të aktivitetit fizik që duhet bërë pra për të lar makinën. How come you are so dirty? Si ka mundësi që e bërë kaq pis? Have you been painting? A mos ke qenë duke lyer? So you are dirty because of the process of painting. Pra e bërë pis për shkak të procesit të lyerjes. Okay? How long versus how much or how many? Sa gjatë kundrejt sa shumë ose
sa shumë. Të dyja përkthehen shumë, por kemi thënë që many përdoret me emrat e numërueshëm, ndërsa much me emrat e panumërueshëm. We use the present perfect continuous to talk about the duration of an action, about how long we have been doing something. Pra, ne përdorim present perfect continuous për të folur për zgjatimin e veprimit, pra për kohën që zgjat veprimi ose për sa kohë, sa gjatë e kemi bërë këtë veprim. And we use the present perfect simple to talk about how many things or how much of something we have done. Dhe e përdorim present perfect simple për të thënë se sa shumë gjëra ose se sa shumë prej diçkaje ne kemi bërë. For example, I have written 20 emails. Unë kam shkruar 20 email. So I am talking about how many emails I've written. Pra, jam duke folur për faktin se sa emaile kam shkruar unë. I have been writing emails for hours. Unë kam orë të tëra që vetëm dërgoj emaile. So I am talking about how long I have spent writing emails. Jam duke të thënë për sa kohë kam shpenzuar unë për të shkruar emaile. Kjo pak a shumë është po e themi, kjo është ngjashmëria dhe ndryshimi midis present perfect simple and present perfect continuous. Unë do të postoj edhe linkun poshtë description, poshtë përshkrimit, poshtë titullit më saktë të videos mësimore, ku do të ketë ushtrime gramatikore që ju të keni mundësinë të plotësoni, edhe të shihni se sa shumë e keni kuptuar këtë video mësimore. Edhe pse do t'ju këshilloja që këtë video ta shihnit 2 ose 3 herë, sepse me herë të parë ndoshta gjërat mund t'ju bëjnë akoma më konfuz, por që me kalimin e kohës, pra nëse shikohet një herë sot, një herë nesër, pra kur t'jeni më të qetë, besoj që gjërat do të thjeshtohen, me kalimin e kohës do të thjeshtohen. Pra, duke punuar dhe ushtrimet do të shihen që gjërat qartësohen në mendjen tuaj. Shpresoj që kjo video t'ju ndihmoj në kuptimin sadopak të ndryshimit dhe ngjashmërisë midis present perfect simple dhe present perfect continuous. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në mësimin e ardhshëm.